Ledzimi i shkrimit të shenjtë. Letra Apostol Pavlit Drejtuar Hebrejnë, kreu 13. Dashuria vëllazërore le të mbes, mos haroni mi këpritin, sepse me handë të kësaj disa pa e ditur pritën e njëj. Kujtoni të burgosurit, si të burgosur bashk me ata, ata që heqin keq, si të jeni edhe vetë në trupin e tyre. Martesa le tjetë ndershme për të gjithë, dhe shtrati pa tur përuar, sepse të përdalë dhe kurorër shkelësit, do t'i gjykoj për ndia. Si le tua ja le t'jen palak mi argendi, le t'u mjaft ato që keni tani, sepse a i ka thënë, nuk kam për të të lënë, asë nuk kam për të hequr dorë prej teje. Prandaj ne me guzim le të themi, Zotë ishtë ndihë mësim dhe nuk do të kemë frikë, gjdo të më bëj njeriu, kujtoni të parë tuaj të cilët ju folën juve fjallën e përëndis, besimin e tyre ta keni për shembul, duke pasur për para syve frytin e sjeljeve të tyre. Krishti është po aji, dje dhe sot, dhe në jetë jetëve. Mos u rëmbeni prej mësime shtë ndryshme të huaja, sepse është mirë të forcohet zemra juaj me hirë, jo me të ngrëna, ndër të cilat ata që hecen nuk panu dobi kemi një therore, prej së cilës skan pushtet të hanë ata që adhurojnë në tendë, sepse trupat e atyre kafshëve, gjakujit të cilave silet brenda në shinterore prej krye priftit për mëkat, digjen jashtë të vendfushimit. Pra mdaj edhe isu i, që të shinteroj popullin me antë gjakut të ti, pësoj i jashtë portës. Letë dalim pra të kaji, jashtë të vendfushimit, duke mbajtur dhunën e ati, sepse nuk kemi këtu qytet që mbetet për herë, po kërkojmë ma që ka për të ardhur, me anë ati pra, le të silim gjithë një tek përëndia theror lavdije, do me thënë frytë buzës që rëfej në emrin e ti, dhe mos haroni të bëni mirë, e të jep një ndihë të varfërve, sepse therore të tila pëlqen përëndia bindjuni të parve tuaj dhe dëgjojini, sepse ata rinë zgjuar për shpirtra tuaj, sepse ata do t'i apin logari që ta bëjnë këtë me gëzim, e ju jo duke pshertir, sepse kjo nuk ju bëndobi juve. Faluni për ne, sepse jemi të bindur që kemi ndërgjegje të mirë, duke dashur të silemi mirë në gjithë shka. Por më te për ju lutemi ta bëni këtë, që të këthejmë të kju më shpejtë edhe përëndia i paches, i cili ngriti pre së vdekur ish bariu math të dhenve me ante gjaku të dhjatë së përjetëshme, Zotin ton Jisu Krisht, ju bëftë të përsosur në gjdo pun të mirë, që të bëni vullnetin e ti duke punuar ndër ju atë që është e pëlqyeshme për para ti, me anë të Jisu Krishtit, të cilit i qoftë lavdia një jetë tjetëve, aminë edhe ju lutem vëlezër, duroni fjallën e kshilës, sepse me pak fjallë ju shkrova juve. E dini se vëlaj Timotheu lëshua nga burgu, me të cilin në ardhë thëmë shpejt, do t'ju shoh juve. Përshëndet një gjithë të parë tuaj dhe të gjithë shintorët, ju përshëndesin ata që janë nga Italia. Hiri qoftë me ju të gjithë, aminë. nga ledzimi shkrimit të shenjë, ndoqët, letra apostull Pavlit drejtuar hebrejve, kreu 13.